antikorupcionin dhe sundimin e ligjit, deri të këpërkurimet publike dhe kontroli financiar. Për të përshpejtojmë procedurën e zjerimit tani. Për fatë keqë, kjo ishte mendimin e Vladimir Putin, që kjo proces mori një shpejtësi të re. Demokratët që aplikuan për antarësin dhe quan Shqiprin dheri në prakë të mare së statusit të vendit kandidat në Bashkimin Europian, sot thonë se qeveria Rama nuk e meriton të këtë hap të hapjës e negociatave. Nuk të thonë sot përveç kriterit geostrategjik, asë një kriter për të ullën e të ullin në negociatave në Bashkimin Europian, Opozita ndërkohë vjen të jetë në aksion proteste, e cila nga obori i Kuvendit të Shqipërisë, salla plenare e tij apo Bashkia e Tiranës, javën që vjen do të zhvendoset në Strasburg. Shikues të nderuar, mirë mbrëmja dhe mirë se vini në program në këtë takim me çdo kënd për integrimin. Këtë rrugtim të gjatë të Shqipërisë në në 3 dekada, por që ka kaluar në disa data të rëndësishme dhe në fakt data të rëndësishme, por me shtyrje afatesh, vendosje dhe për acaktim të tyre dhe shtyrje më pas. Ne do t'i marim me radh uh, ato që konsideron si datat kryesore uh, të procesit të integrimit e Europian të Shqipëris dhe të këhapja e negociatave këtë 15 të torë. Por të filluar me ato që mund të konsiderohet si uh, momenti kryesor, që është viti 2009, kur Shqipëria aplikon për status në e vendit kandidat dhe në fakt, fakt është i njëti vit kur Shqipëria firmosi edhe marveshen hyrë në fuqi marveshe e stabilizim asocimit. Për të kaluar më pas të e kërkomandimi i Komisionit Europian për statusin e kandidatit, por një moment i vështirë kjo aso kohë për qeverin Berisha, pasi uh, tre ligje të rëndësishme, ato që konsideruan si tre ligjet e famshme, regulore e kuvendit, statusin në punë si civil apo ndryshimet në ligjën për gjukatën e lartë mbajtën peng marjen e statusit të vendit kandidat për akordimin e ti nga këshile Europian. Do duaj të vinte uh, vetëm uh, viti 2014 që Shqipria të mërë të statusin uh, e kandidatit në bashkimin Europian, pikurisht pas rotacionit uh, dhe ndërko që në fund të vitit 2013, por uh, me Uh, para zgjedive parlamentare, uh, qeveria Berisha so kohë edhe tre ligjet, tre ligjet e pamshme. Ishin vite të vështira ato nga 2014-a kur Shqipëria mori statusin e vendit kandidat për të kaluar të 2018-a kur Komisioni Europian rekomandon të negociatat por kshili nuk ishte i bindur dhe kishim shtyrje të her pas hershme. Kujtojmë që dy metodologi zjerimi kemi pasur, një në 2018 nga komisioni që drejtojnë nga Jean-Claude Juncker, si dhe nga kshili Europian në 2020 me metodologin e famshme të presidentit francez Macron. Më pas vind të konferenca e parë në dërqeveritare, kur u vendosë për skrini në vitin 2022 për të ardhur më pas në konferencen e dytë ndërqeveritare në negociatat. Sigurisht të datat janë të rëndësishme, por Shqipëria e vuajti plo të 10 vite nga marrën e statusit të vendit kandidat për të marrë në negociatat. Nësë do t'i marrim, letësemi faktikisht, qëfar ka ndodhur dhe fakto drejt bashkimit Europian. Kemi 10 vjet nga statusi vendit kandidat, kemi 15 vjet nga aplikimi për statusin e vendit kandidat 2009, asë që theksuam, dhe 21 vjet nga samiti Selaniku që u bëzë gjerimi mëj madh uh, i bashkimit Europian. Dhe uh, data më rënsishme, që nga të regonë se sa largë e ndë jemi dhe deri ku duhet shkojmë, jemi 33 vjet nga marveshe e parë me komunitetin e Europian pikërisht parës rënjës e regjimit komunist. Uh, Le të ndjekim atëherë edhe mesazhet kryesore që kanë deklaruar në në Bruksel më 15 tetor dhe për të arritur për më pas tek ato që konsiderohen si grup kapituj themelor, uh, momentet kryesore që duhet të përmbushim uh, dhe është janë kriteret kryesore që kanë të bëjnë me sundimin e ligjit dhe kriteret ekonomike të përfshira dhe është pikërisht ky grup kapitull që hap dhe mbyll negociatat e antarësimit. Skenari optimist për 2000 uh, është për 2030, por ne jemi mësuar shpesh që të kemi uh, caktim afatesh dhe shtyrje të tyre. Duke pasur parasysh faktin se koha mesatare e pritis e vëndëve kandidatin e Balkanin përëndimor ka te kaluar tashmë 15 vjetë, kjo është thjesht e papërshtachme, në duhet të përshpejtojmë procedurën e zjerimit tani është vërtet një dit historike, që elja kapitullit kapitulli themelor sot me 5 kapitulli kryesor plus 3 kriteret, që ofë për Shqiprin ashtu dhe përbëhen, shënon një gurë themeli historik në rukëtimin e përbashkët drejtëri bashkimit të rësore Europian. Për fatë të keqë, kjo ishte mendimin e Vladimir Putin, që kjo proces mori një shpejtësi të re, pas agresionit të ti në Ukrajin, që shërbeo si një zile zgjimi që i kujtoj Europës, se iluzioni vetë me Coś we mnie nie iluzjon. në fakt, këto moment kërësor në e kemi ndjekur me gazetarët tanë në të dy dimensionet e ti kërësore, në atë të zhvillimeve politike dhe debateve për kace, por edhe ekonomike, jemi me Ervin Koqin dhe Mario Brakaj në këtë komunikim, Ervin dhe Mario Falimderit. Nisi me ty, Ervin, për te i pse nuk pati entuziazëm, kemi festuar hapje në negociatave në fakt pa hapje në tyre, ndërsa tani edhe shpjegimi i këti momenti vjen përmes mes nivelli teknik nga anaj qeverisë. Për mëndë pak pakon parë merita gjatë shpekimin tënë që proces integruës i Shqipëris ka tashmë 30 vite që ka njësur dhe zjatëja madhe si të mosë e fazës të ditë veçari të fundit duket se ka ullur dhe entuziasme në qëtarve shqiptarë saj përket këti vendimi të rëndësishmë që u morë në datën 15 e torë. Sigurisht që njëse e procesit negocimit të grupë kapitëve për negocimit të shqinhapi rëndësishmë për shtetin Shqiptar për dupër pjesu një orit për anë tjetër duke se kjo proces marin meritat e veta, duket se ka ullur dhe entuziasme qëtarve shqiptar, po dhe vetë politika duket se ka kuptuar që tashmë me integrimin nuk mund të bëtë politikë, me integrimin nuk mund të bëtë më festë. Por, Ervin, ndryshën nga vendet e tjera që hape negociatat para nesh, jo vetëm bloku i kapitujve me të cilët i hapim dhe i mbyllim negociatat është më i gjërë, por elementi që shtoj edhe metodologia re e zjerimit është edhe aji i mundësisë së ndërprerje së procesit ndërsa a vendet nuk përparojnë ose uh, shkelin, cënojnë standarte europiane. Nisur edhe nga konteksti politik dhe i sundimit të ligjit, a i kemi më të leht apo më të vështirë se tjerët këtë fazë? Ndryshimi me të ishte një nga hapat që unë dërmorë në mënyrë që uh, shtetë qiptarë të avancot dhe më shumë në procesin të krimi, pasi blinë të kësot që dherin para ndryshimi të metodologjisë vetë procesin të gruës unionit kështë e kaluar një farë stanjacionit. Tashmë me metodologjinë e re shtetë qiptarë dhe të përbadhe dhe më themi me më shumë uh, sy dhe vesh nga ana e Bruxellit me vendimet që merë në aktet që miraton dhe me reforma që duhet të ndërmari. Pra me pak fjalë nëse ne uh, përkesojmë legislacionin tonë dhe nuk përafromi me vendet e bashkimit e Atere, uh, gjithë kjo sukses i arritur me kaq mund mund të rëpërkthejt në zero duke u rikëthyrë dhe njëherë në pikën për para. Dhe ndaj, duke marë për basë që ka ka shumë mund themi vëzhgjim nga anë e Bruxellit në në raport me qeverin shqiptare, në raport me legislacion shqiptare, në raport me sinë e politikës shqiptare, sidomos në parlament, vendi ku mërëton, liqet mund të jetë, mund themi një farë uh, shtyse pozitive në mënyrë që venit dhe mos bëj regres për po të bëj progresa i përket realizimit të komponentve që përkojnë me këto grup kapituj të parë. Por situata politike në vend nuk është e let me demokrati që kërkojnë qeveri teknike që do të protestojnë në deri në Strasburg, a ka shpres për përmirsime legislative për zjedet, si që kërkojnë edhe nga bashkimi Europianë? Përmisimi i kuadrë të legislativë është diçka e cila është dhe tyre vazhdueshme e kuvendit të Shqipëris, por në momentin që ndodhe kuvendit Shqipëris, situata politike që e karakterizon atë nuk është me mira mundshme që të themi të japi sinjale në pozitive drejt unionit për të treguar që pavarësisht se krize politike, ku vjen qështë e integrimi politikat për të bashkë. Pak me me e kanë të leklaruar që opozita dhe mazhoranca në gjithmonë bashkë, se për këtë integrimi, tashmo kjo vullnet i shpërme fjale duhet shpërjet edhe me vota apo dhe me diskutime në salën e dhe në miratimin e ligjeve e akteve konkrete. Blende kësot që polarizimi politik në cilën gjëndet ku vendi Shqipërisë sa dhe Parlamentit është diçka që nuk para kanë dodo në shkuarën. Konflikte dhe kriza politike ka pasur po jo në këtë nivel që jemi aktualisht ku më themi dialoga, apo mardhënja në dërë parlamentare, në dërë politike, është ka shkuar në logoret të më themi me ekstremet të se cilës palë. Ta për hirtë integrimit, do duhet që të dyja palët kryesore politike, majoranca dhe opozita në salë në kuvendit të tekale, kalem më themi ato më rira, apo do të nastira të mba që kanë dërmjet tyre dhe për hadër të integrimit, të interesit ma të qërëtarve shqiptarë më themi, të mëratojnë ato ligje konkretet të cilat më themi japin dhe mesajin pozitiv drejt unionit që politika është bashkë në miratimin akteve. Përqirë, qoftë ligjet me karakter elektoral, si shkotit zidora, po ligjet tjera të cilat kërkojnë mund themi më shumë për kushtim nga ana e institucioneve politike. Një qasë që do duhet të vinte si nga mazhoranca ashtu edhe nga opozita në këtë rast. Mario, për të kaluar të këti, në të të fushat dhe kapituit se me lorë gjysma shtrije në drejtim të ekonomisë dhe financave, kriteret ekonomike, prokurimi publik, stati statistikat dhe kontroli financiar. i analizojmë shkurt e shqip, me gjithse rruga dhe në Europë duket ende gjatë. Qëfar do të sosë se cili për e tyre shkurtimisht? Në Nisim nga kriterit ekonomike, Shkurte Shqip do të thotë që bëhuni gati për që në pjesë e tregut për bashkët e Europian me qëllim që t'integroni 2030 apo në një tjetër afat, nukoj që kemi atë kapitullin tjetër themelor që se ajë përket statistikave, është në këtë rast Ministria Finansave që do të utheqë këtë grup kapitull, por si institucion që do të zbatoj atë është institutit statistikave, do të bëhet për afrimi me gjithë bazën ligjore të Eurostat tashmë të gjitha dhënat që do të përpunohen si ato për rritjen ekonomike, statistikat e turizmit, por dhe çfarëdo lloj tjetër e dhënë që del nga Instituti i Statistikave do të jetë konform legjislacionit të Eurostat, Institutit Europian të Statistikave, ndërkohë që kemi prokurimet publike një ndër fushat ku pothuajse të gjithë progres raportet e Komisionit Europian, veçanërisht ata viteve të pesë viteve të fundit kanë nxjerrë në pa disa problematika, do duhet që Shqipëria të punojë në drejtim të prokurimeve publike në zbatimin e legjislacionit të ri i cili mbron sa ekonomin vendase por edhe konkurrencën midis kompanive ndërkohë që kemi edhe kontrollin financiar kjo është shtylla e katërt e grup kapitujve të hapur të paktën deri tani ku do të thotë që vendi do duhet që të bëjë një kontroll më të mirë të financave si në drejtim të ardhurave dhe shpenzimeve që të mos ketë ato uh, surpriza që ka pasur me deficit të lartë në ekonominë në këmbim bashkim europian i jep për momentin planin e rritjes gati 922 milion euro rreth 922 milion euro por dhe tjera fonde nga IPA, fondet e para antarësimit që Shqipëria të bëhet gati në drejtim të ekonomisë, por duhet të thënë që uh, parimisht kjo është e përpjeta që Shqipëria duhet të bëjë për qënë pjesë të tregut e Europian. Por në fakt sa afër apo largë Shqipëria në drejtim një socio-ekonomik për të integruar në bashkimin e Europian, e përkësejmë do të në vite këtë pjesë? Po nëse do t'i referoheshim një së raporte shtë dalë asin nga Banka Botërore, por edhe Banka Europiane për indirtim dhe zhvillim, rritjes ekonomike të vendit, por edhe të ardurave për frim që shqiptarët kanë, që aktualisht për logaritë në 9.800 dolar, krasuar me të ardurat për frim që qytetarët e vendeve të bashkimit e Europian kanë, me satarja e 27 vendeve të Unionit, që për logaritë në më shumë se sa 65.000 dolar, atër do duhet temi që me rritjet me rritjes ekonomike, cilat kanë i 3.5% dhe të ardurat për frim, cilat pozjerojnë me 3-4% polçind çdo vit atëri Çipris do i duhen paktën 7 dekada nëse gjithmonë do të ecme këto ritme prandaj edhe komisioni europian edhe gjatë procesit Berlinit vitit të shkuar në Tiran, komisionerja mm -hmm. von e vuri theksin pikërisht e plani i rritjes me qëllim që të zgjerojë të ardhurat e vendeve të Ballkanit në këtë rast edhe të Shqipërisë me 10%, me qëllim që hendeqet që ekzistojnë me tregjet europiane të zbuten sa më shpejt jetë e mundur. Pra sigurisht që nuk do të ketë të ardhurat për frym të barabarta me ato të shteteve europiane, por të paktën të zbuten hendeqet. Po një konsolidim i tregut për bashkët rajonal për të integruar më tej në atë europian, por ekonomia është një fushë shumë e gjerë dhe nuk është vetëm tek grup kapituit kërësor. Në fakt, cilët janë kapituit tjerë në drejtim të ekonomisë dhe finansave që do të hapën në vijim? Sa gati jemi në rafshin teknik nëse në horizon do të kishim një konferens të trejt në qeveritare? Një konferencë ndërqeveritare e tretë e cila paktën edhe nga Ministria e Financave në një farë mënyre pohohet se mund të jetë edhe brenda aktiv viti brenda presidencës hungareze në dhjetor, por Shqipëria do duhet qel të çel disa kapituj të tjerë ose më saktë do duhet në rast se gjithmonë do të mbyll suksesshëm katër uh, kapituj për cilën folëm, atëherë do duhet që të eci edhe në tëra drejtime, do duhet që të bëj një lloj auditimi financiar për vërsesa kontrollit financiar, do duhet një auditim ku kontrolli i lartë i shtetit tashmë edhe me kompetencat e shtuara do të duhet të auditojë institucionet e drejtësisë, por edhe një sër institucione të do të ketë një sër ndryshimesh edhe sa i përket investimeve, nuk do të mundet më qeveria që të ruajë një pjesë të konsiderueshme të investimeve vetëm në fund vit, por do duhet që ti bëj ato për gjatë gjithë vitit, pra të ketë një lloj uniformiteti në drejtim të investimeve, po ashtu edhe gjatë fushatave elektorale, edhe kjo e nxjerr në pan në sër raportesh të Komisionit Evropian, do duhet që të ketë një lloj kufizimi të investimeve, do duhet që të ketë një lloj sanksionimi më të fortë se kur duhet investuar kur duan dal parat nga buxheti i shtetit gjithashtu edhe në drejtim të marrjes të borxheve qeveria nuk do të ketë më dorën e lirë për vendosur vetë ajo me një vendim të Këshillit Ministrave nëse do të marr borxh të brendshëm apo eurobonde nëse do të rris tavanin e borxhit publik apo se nëse do ta zgjeroj atë do duhet që të ketë një lloj aprovimi pra me hapjen e kapitujve me rrugën e nisur tashmë në rrafshin teknik dhe jo më në atë politik Shqipëria do duhet që për çdo veprim që të kryej në një mënyrë të pyes institucion vendet e bashkimit e Europian, ose në i farmyre tjetë e kufizuar marë parasysh edhe legislacionin e bashkimit e Europian. Pra do duhet gjitha fushat e ekonomisë të parafrohen me akusin e bashkimit e Europian për të te e cërmëtej drejt grupa kapituive të tjerë. A i monitorimi rep që në fakt opozita ka shpresuar gjithmonë që të hape negociatat dhe tjetë të dhe jetë mbi, mbi qeverin. Falemderit të Mario dhe falemderit të Ervin dhe ndërkohë të nduar të lëshikua se sa shkojmë me drejt panelit të parë, le të ndjekim edhe mesajin e kuretarit të partizit demokratike ditë në hapjes e nisës negociatave të antarësimit, kur Sali Berisha dhe arsyën kuresore pse si pasti Shqipria drejtuar nga qeveria e diramës nuk e meriton të hapje në negociatave. Shqipëria nuk plotëson sot përveç kriterit gjostrategjik, as një kriter, as kriter për të ullë në të ullin negociatave në bashkimin e Europian për kapituit veçantë. Kërë vend nuk plotëson në radhë parë kriterin e zgjedive të ndërshme. Edi Rama, me dokumentat të odirit, është dhunus, është autokrat elektoral, është njëri që vë makinerinë, E, e blerje me makinerin e friksimit të zgjezve dhe industrin e blerjes zvot, banda, patronajistat e të tjerë, ka vendosur në kontrol të plot vulletin e qëtarve shqiptarë. Por duket sa situata politike në Shqipëri të sa shkoj me drejt zjedheve parlamentare dhe asë qëndrimet e Kryeministrit Rama në kratë Erdoğan apo Orban nuk janë do më thënë se për hapin që hodhi vendyën madje asë këmgullja e Kryeministrit për të falenderuar Vladimir Putin si promotor të eliminimit të gjdo skeptiku në Europë, Shqipëria tha i e ka vendin e Europë. Komisioneri për zjerim Varheli nuk guroj gjithashtu të vuloste as fituesin e zgjedeve europiane nga trueza qeveritare që unë bajt në Luxemburg. Letën djeki mesajin e ti. Në fund të mandatit të komisionit të arqëm, ne mund të shojmë kërë Rama që të emroj edhe komisionerin e parë apo të ja propozimin e vetë për komisionerin e parë në komision. Shqipëria kur nuk është stepur të bëgjdoj gjithë të nevojshme në rukëtimin e saj drejtë bashkimit e Europian dhe të shpresoj që kjo do të vazhdoj, sepse nëse kjo vazhdon, kjo nuk kuptojnë që në të gjitha instrumentet që kemi në duar, Shqipëria mund të përgatis veten për të bërë bërantare në fund të mandatit të arqëm. Të ne do të ishojmë më në detaje që e opozitas edhe të qeveris në këtë aspekt. Kryetarja e këshillit të Europian të integrimit në kuvend, Jorita Tabaku, ndodhet në studio sonde. Falem zonja Tabaku. Falem derit. Dit intensive kanë qënë edhe për ju. Vit intensive në, në fakt. Dit të garkuar, apo më vjen mirë që e mbyllim javën me emisionin të ajtëri. Falem derit. Dhe jemi edhe me Tedi Dobin, zëvënës minister i drejtsis. Uh, zëvënës ministri, Por për negociatat litur me grup kapitullën e parë sa i takon uh, sundimit të ligjit, drejtësisë dhe sundimit të ligjit. Faleminderit i do. Faleminderit edhe urime për fillimin e ri. Faleminderit edhe punë të mbarë dhe ju në rrugën e vështirë të sapo nisur. Fenderit. Le të themi. Uh, Zonja Tabaku, do të anisim me ju për shka këtë uh, rolit dhe pozicionit që ka kuvendi, ju keni një përgjësi jo vetëm për Uh, debatin politik, uh, opozit të qeveri, por uh, si kërëtar e këshillit e integrimit, por edhe kërëtar e Komisionit të Integrimit e Europian, uh, le të themi eftoni të gjitha aktorët për të marrë feedbackun e tyre, për të marrë raportet e tyre, analizat e tyre, dhe sigurisht që parashis para një edhe qëndrimin tuaj në, në, në Bruxelles, në institucionit të bashkimit e Europian. Qëfar do të thotë për ju hapja negociatave? Ne mbajtëm, ne mbajtëm një qëndrim në mbledhje në Komisionit të qësheve Europiane, ku unë diskutuan pozicionet negociuse, që mm -hmm. soli qeveria. Më vjen ke të të them që Procesi nuk ka qenë gjithë përfshirës, nuk është ajo shtysa që ne presim nga procesi integrimit. Një proces ku përfshirët, shëshëria civile, grupet e interesës, që ka një debat madhë komtarë, më vjen që jemi përsëri në nivelin e takimeve, sporadike që mbyllen me një fotografi të rastit, a me një publikim të rastit nga ana e qeveris, ndërkoj që unë sot u ula në mgjes me shëshërin civile, dhe askush nga ato nuk është nuk është në djeni të asaj që po ndodhë, në koj që aty ka masa për shoqëri në, në djeni. Sëpse gjërat janë publike në kuptimin e... Pozicioni në nuk është... Pozicioni në negocius? Pozicioni në negocius, një dokument për 150 faqe, që pa? të regon pikërish pikat startin e, e këti procesi, nuk është një dokument publik dhe nuk është konsultuar mas një nga palët e interesit. Grup kapitulli i parësh me të vërtet që është politik mm -hmm. dhe ndoshta mund të ketë një debat që mund tjetë pak ndryshë nga grup kapituit e tjerë, që janë pak më teknik dhe kërkojnë po, një përshqyrje të, për, të përgjithshme të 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 gjithë të shëshërizët grupeve interesit, po me të drejt ju përmëndin që këtu është kontroli financiar, janë statistikat, është kriteri ekonomik, është prokurimi publik, lëre reformën drejtësi, lëre lusën dhe korupcioni që janë qështje që ne i dygjojmë që nga 2009 e I, i dëgjohi unë që ledzojë progres raporte që kërë njësatë i zëvëndës Ministre Integrimi. Por, ka edhe qështje të cilat janë me të vërtet qështje që kërkojnë një debat të madhe dhe një gjithë përfshirje më të madhe. Kjo mbjenke që nuk ka ndodhë, nuk ka ndodhë asë në politikën, ju përse parlamenti është në atë revolt sot dhe në atë situatë sot, por nuk ka ndodhur si një marje pronsie e qeverisë të këti procesi dhe nuk ishte duhet ishte kësho. Duhet të shkakton të një moment të tjerë zakonëshëm, edhe një, një, një zhvillim pozitiv për, për reforma që fatë kejsi nuk po e shatë ndodhë. Zoti Dobi, Zonja Tabaku, e përmëndi periudën e saj si zëvëns ministri integrimi i druheni se ju jeni tani zëvëns minister, por mund të jeni dikur në opozitë si majorancë aktuale dhe mund të gjendim e ende në opozita që zdo antarës fomi në bëhe? Eh, unë në fakt besoj dhe bazuar mbi të tërë prognozën dhe fjallit që ka thënë vetë Komisionë Varheli, që Shqipria vërtet tash më ka potencialin që në 2030 të bëhet pjesë e bashkë Europian dhe për mendimi tim kjo është pjesa a mërëndësishme. Për te të tërë debaj politiket, momentit, kush është në qeverisë e kush në opozit, besoj që është objekit të, të tërë ne, dhe në fakt të tabaku e fanderoj për të tërë të të punën që ka bërë në kryet Komisionit të, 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 të integrimit, ne kemi pasur një sër akte të ndryshme pa. ku shumë në e rëndësishme është dhe udhërfys për funksionimin e një institucioneve demokratike, në cilën e patëm diskutuar dhe me antarët e të tërë komisionit, ato kanë bërë një sër komente dhe sugjerime që në fund janë bërë pjesë e konferencës kryetarëve që është një aktet kryesore që e bën të mundur. Pra është për mendimin tim jo e drejtë të thuaj që nuk është bërë konsultim, në fakt të tërë të paktet të janë bërë konsultuara. Përse nuk është bërë publik pozicioni si që tha zonja tabaku? Po, pra është një element shumë në cikën për të patur parasysh, janë një sër instrument, është pra udrofysit për shumë, janë totalisht publik, janë konsultuar me të tërpalët, dhe asë një komenti tyre nuk është marë parasysh, pje, uh, Në fakt, vetë një... palët janë shperë që është marë parasysh, nuk di se qëar mund të kënë thënë njëve, në takime zyrtarë që këme me të tërpalë shëgjërë civile,

Okej, okay, uh, mund si të them diçka ka komente Tani, e po për, për për të thënë te për pjesën e pozicion negociues shumë e shum rëndësishme për, për të kuptuar që pozicion negociuese të të, të tërë shteteve anëtare, të cilat ulën ato tryezë janë konfidenciale, është i themi pjesë e, e praktikës së punës bashkëtorë. Pozicioni i Bashkimit Evropian e kemi parë, e kemi lexuar. Pozicioni i Pra, jo pozicione negociues të sekretit shtetëtar, çohet pozicioni i negociues, pozicionet e të tërë shtetëtar dhe në fund këshili, pra një kjo është unik. Ju zonja të mba, ku nuk kemi të, të drejtë bë, bë, bëni publike pjesë të saktuarat të pozicionit se, nëse që nga... Se Tedi uh, është i rridhën këto diskutime kam një mjetë vite që i të gjojë. Okay. Tedi, uh, të gjitha këto që thua ti, nuk kanë nësë vlerë, sepse së pari një është skandodhën praktikë, se ti një muaj ke që ke hërën punë dhe e di që nuk këto i keme të gjuar, nuk i keme tjetuar. Ja, ka disa muaj, po? Po, pak Kemi bashkëpunuar bashkërisht, si, mos më themi si që jam i ardhur sot edhe nuk di ç'u ndodh. më lejo të Kam të them. Kam qenë pjesë e këtij procesi për një periudhë kohë gjatë, gjatë për të paktën besoj mund të bëjmë dakord. Për procesin e integrimit, Edi, uh, asnjë nga antarët e shoqërisë civile të cilët janë organizatat rëndësishme, po kjo nuk ka rëndësi, se kjo është kjo është një nga elementët, por as një prejtyre nuk është konsultuar, ka pasu vetëm një tryez partneriteti, të pak të në fushën e shëqërisë civile, median, as një tryez partneriteti, dhe unë kam diskutuar sot një grup shumë gjërë, por të thënë kjo, nuk ka rëndësi fare uh, se sa tryeza bëni ju, se sa raporte që një ju, se sa prezentime PowerPoint-i bëni ju, se sa 700 punoj njës të administratës mund shkojnë atje e sa uftime bëni ju. Ju nuk e keni kuptuar akoma që thelbi këti procesi, nuk janë këto shifrat që në shisni, por që cilësia dhe brëndia uh, e asaj që pëndodhë nuk... dhe nuk ka as një djeni, as kush, as për brendin e dokumentit, as për reforma që do ndërmeren, dhe as për atë që pritet që të ndodhë në muajt e në vitet oh, në vijim. Duhet të kuptoni që kërë një... ministri do thoshte që oh. procesin njësë nuk një nuk, nuk antarsohemi sot, nuk antarsohemi nësër, dhe di që nuk do antarsohemi asë në 2013 vjetën, vjetën nëse, por ka uh, njësur me këmbën e gabuar. Por... Shiko që ka ndodhë për shumë me Serbin, me qënë së shteti që është i pari që po provon metodologjin e re dhe që ka hapa uh, është duke pasur hapa pas, në fakt. Në uh, bas 7 ditës, në bas u miratuar në i qeverie, pozicion e negociusi i Serbis për grup kapitojnë e par u bë publik. Tani ne asë me standartin e Serbis nuk jemi. Ndërkoj që sot unë kam diskutuar, nuk e bëjtot publik e këtë, dokumentin, unë sot kam diskutuar me shëqërinë civile bazuar mbi dokumentin e uh, komisionit e po bashko, benchmark, pa. interim pa. benchmarks, uh, i cili është i vetëri dokument i publikuar. Uh, cili... Unë kam ledzuar masat, sepse mund të jemi nga personat, deputetet që e kam ledzuar përveç Uh, uh, qeverisë që sigurisht janë hartusi dhe uh, antarët e grupit punës. Êshtë komplet jashtë realiteti. Êshtë një dokument i cili, për mua nuk ka rëndësi është konsultuar me Bruxellin, se zdo me thënë që Bruxellin i di shumë mirë ato që bëjmë ne. Êshtë okay, një po, dokument uh, jashtë realiteti, me, janë masa të vjetra. Nga sa pash nga, sa pash nga pozicioni i, i, i publikuar nga, nga Bruxellin, a i që zoti do sot është i, i përbashkëti, tani edhe vjetë, edhe këtë vit një problem themelor është i përviqëm, por uh, reforma në drejtësi nuk ka dhënë efekte të korupcioni në institucione, pra nuk i ka bërë institucionet, e qeverisës qëndrore dhe vendore, zoti Dobit, të druhen nga, nga mitëmarja, nga korupcioni. Si e pjegoni këtë dhe qëfar masash konkrete planifikon qeveria të bëjë për këtë? Besoj që në vetë vete, në fakt reforma në drejtësi një arritë e sajtë mdaj ka qënë krimi spakut, sajtë po, organit po saqën që meret. Larta dhe që... dhe aji ka dhe qështje që meren me qështje dhe larta, ka dhe qështje që meren me zyrtar të të tërë të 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 tipave, pra e lishtë dhe prokuria e përgjishme ka një numër qështje në fushën e <totipis> luftës e korupcionit të si da ti ka në fushën e përgjën pra ka në masat të ndryshme dhe, dhe nga pozicioni për bashkë i bashkë Europian, i cili nuk është një akt i hartuar nga Asteri Dobjak nga shtetë është një akt i produar nga shtetë antarë e bazuar mbi të tërë inputin dhe inputin ton, por i bazuar kryesisht dhe shumë rëndësishëm për të thonë nga udhërfyesit dhe mbi këto udhërfyesa ndërtuar mbi uh, ato që quhet screening report, pra është bër një oh, rishikim i të tërë sistemit ku, të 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 ku vërtet kanë shkuar mbi 1000 persona, jo shtatë, por mbi 1000 persona që dhe kanë bërë problemeve publike është punësimet në administratë që duhet të jenë si pas meritës dhe si pas regulave të qartat e transparentës, pavarësisht se ligji Uh, është shumë i mirë, uh, komisioni shumë i qartë që uh, nuk ka merita në, në mënyrën e punësimit. Qëfar mekanizmash Ndërtoni ju nga ky moment sepse do keni monitorim të rreptë, pak të ngushtë shpresohet nga ana e Bashkimit Evropian, në mënyrë që këto elementë thelpsor për qytetarët të funksionojnë. Pa. kjo është arsyeja pse janë dhe elemente themelor në mund të quajmë në mënyrë të tillë. Pra, të tër pyetë që ne thamë janë jemi, elementet ku është Dhe, në, në, dhe një një për një këtë, këtë arsye janë dhe këto interim bench, marës kush i pria ja, të tër angazhimin që ka marrë, do duhet që tashmë ti plosoj, ku element kërësor për tjetë do tjetë fuqizimi administratës publike, lufta ndaj korupcionit dhe në nivelin e prevencionit, mm -hmm. pra një punë nuk me prevencionit, për andalimit, por dhe në atë që e tre krekër, pra në tregushmërin e punës që kanë bërë, spaku ka një numër të madhë qështë, të cilat janë në vazhdimësi, për e që do të shëtuar dhe të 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 këmë këmë shumë shumë të të edin, se, thënë, edi, të Shikur, thëmë, kërë kërë të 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 nuk ka asë një masë konkrete dhe të themi qënë se po meremi me shëgjërin civile dhe uh, është një gjë tretësore dhe prande po mereme të. Uh, do të ngremë këshillin e shëgjëris civile, thot, dokumenti këshillin ka 8 vite që nuk funksionon. Prande, po të japë si një shëmbull, uh, luftën dhe korupcionit, thot, qeveria, do të abëjmë punojës të parlamentit që do bëjnë analizë në legislacionit për korupcion. Uh, do më thënë, është ka që dokument fëminor Dekor, dhe ka dokument, dhe dokument dhe deklarativ po? që nuk e kap thelbin e qështjeve, Sa që më duke që është komplet jashtë realitetës. Vetëm një të qështit vogë në mosem, për të e, e Komitetit Komtarë të Qërërë Civile, unë isha ditën e mërkur në mbledhe në Komitetës janë të arri ti, pra nuk e di na... Po pra është po po një komitet që funksionon, po thëmë. Pra po që një komitet që funksionon, jo sa funksionon. Pra është një komitet që funksionon, që nuk funksionon, që është ingritur, po thosh, po që nuk të në rezultat, ne po bëjmë punime, ajo që është kërkuar ka një tërmasas. Po, po fundoj, atëre, Dhe i gjithë shqetsimi është që duke qënë se nuk është një diskutim komtar, duke qënë se nuk ka një gjithë përfshirje, dhe ne po mërëm me, me kriterin politik, po bënda vitit, dhe, dhe unë parlament kam qënë mërita, unë në blodha komisionin sa erdi, sa po erdi pozicionin e gosqës, nuk ka po. asë një penges për të përfshirë parlamentin për procesin e integrimit dhe për qështet integrimit. Dhe këte ka thënë opozita me ko, nuk është një shëndrimi dhe rikë. Dhe ishte uh, po k largon për të vazhduar për procesi. Kështu po, që unë nuk e shof këtë akoma dhe shof po të një të diskutime deklarative që më vjen kejsh të të them ta, që, që shpesh herë bëhen edhe lodhë sa një qytetarët. Ka një, moment, edhe ka një moment, ka dhe një qëndrim, ka edhe politik. Dhe jo më kotë unë rikseva mesajet kryesore, pa varsirë se ndodhen që të hënën dhe të martën uh, uh, zhvillimit të rëndësishme. Uh, Varheli e konsideron në Zotin Rama si një riun që mund të antarësoj Shqiprin Pas, pas 4 vitesh. Pra pritë shmërit e ti dhe në, nominalisht fletë për zotin djësit, Rama. Po, nuk i din djesit personalet që, Vareli dhe lidhjen e tyre. Po është të komisioneri për zjerimin po, e ndë. Pa tjetër edhe për një muaj. Uh, ndërkoj që uh, unë di atë që kam ledzuar nga uh, interim benchmarks, që shprej një situatë komplet të ndryshe nga jo që para qeveria. Unë e të gjova kreminisën e Zodin Rama, që në faktë ati në Bruxelles foli dhe për një super ekonomi, fuqi ekonomike për situat i arzakonshme, ndërkoj që interim benchmarks të regon modestinë në Shqipëriz dhe krasuar dhe për gjithë vëndet tjera të, të rajonit, në faktë është të fundit me të gjithë tregusit. Si nga ekonomike, si nga potenciali zhvillimit ka një një hendek kaq të madh të jashtëzakonshëm. Kështu që ne kemi nevojë të ulemë këmbë në tokë, ti heqim këto kasetat që unë kam 10 vite që i dëgjoj, uh, se nuk është hera parë që i dëgjoj, uh, që kemi bërë 30 prezentime, 700 takime, 25 uh, prezentime PowerPoint, të të fokusohemi tek përmbajtja dhe të fokusohemi tek qytetarët se e kemi humbur momentumin për t'i vendosë qytetarët në qëndët të këti procesi dhe e kemi humbur momentin për t'a bërë këto gjithë përfshirëse. Tedi nuk t'akon shumë qytetarë, por ne që jemi deputet që t'akon qytetarë kanë vetëm një pytja ky procesi i integrimit kur do na bëjnë neve ti nga Shqipëria. Kështu që këtë duhet të rekuperojmë bash Tedi, pavarësisht se jemi në krah ndryshme të politikës. Të shikim, po. Ne duhet të përpiqemi që procesin e integrimit ta bëjmë për njerëzit, ti vendosim ato në qendër dhe të përpiqemi që të të, të fokusohemi ke gjërat konkrete. Nëse dakord, kjo është objektivi i të të tërëve për integrimin. Po, po, 10 vite s'po vjen, Janë procese komplekse, është për të tërë dokumente. kemi 10 vite në të pozicion. Kërkesave të opozitës apo kjo është vetëm dhe tyrë e mazhorancës në parlamentet e qeveria në ndjek punën e saj teknikisht me këto që thonë ju? Pra është këtë qajnë në për të pasur prasysh që ka elemente pra është pjesa politike, pa tjetër debati pjesë e diskutime, është pjesë e pasrët e unë këtu përfajsoj kërësish pjesën teknikë, duke që nëse jam në së minisë negociatori për gjesë për këtë qështje, dhe detyra jonë është për të bërtë sigur që të, të tërë detyrimet që ka nardur, pra të cilat uh, ato që quhen pikë ndërmjet me uh, inter benchmarks janë vetëm elementet kryesore, por ndërkohë kemi në udhërfys shumë masa të tjera të cilat duhet të bëhen në kohën e durë, të bëhen dhe rezultati i këtyre masave nuk është vetëm që të plotësojmë disa prezente si të bukura siç thotë zona tabaku, por të sjellim cilësinë e jetën e qytetarëve, pra disa nga elementet që mund kemi, uh, kemi. Kemë uh, detyrime për të sjellë për shembull uh, rritjen e kapacitetit të infrastrukturës së gjykatave, një gjykatë re apeli, në përsil sistemi në rri elektronik të, të qështje, pra janë elementet të cilat... Janë njëse u gjëra që rekomendohës, për shkak se është konstatuar, sepse janë shumë të rëndësishme dhe që në përpunën për ta. Ka një moment, ndërsa këshile integrimit e Europian funksionon, qeveria ka institucionet e saj, ku vendi ka ngritur një komision tjetër, që drejtojnë nga Zotit Gjafaj, për Shqiprin e vitit të 2030, ku për sëri do rishiet gjithë kjo. A mos po a humbasim shumë kohë duke ngritur e duke ngritur e duke ngritur mekanizma të pa fund, ndërko që dëtyrat janë shumë të qarta dhe administrata mund bëtë funksionale për të vënë në zbatim. To. Dhe to, për ja. gjejse që të mos jetë e korruptuar, sa aty është... Mënyra se, se si mellim. ne kuptojmë të qështja dhe me Komision e Posachem, është që ja ishtë, si që thodhejmë, me Komision e Posachem, i cili do të trajtojnë në mënyrë multidisciplinore, pra shumë faqeshe, një sër çështje që janë sundimi i ligjit, që është mirë qeverisja dhe antikorrupsioni, patjetër pa, pa nuk uh, zëvendëson rolin e komisionit të tjerë që kanë një rol shumë rëndësishëm, patjetër për shembull komisioni i uh, çështjeve të integrimit evropian e ka një pozicion dhe të më shumë fuqizuar për shkallet një gjithërri. Të cilat i ka marrë këj komisioni posaqëm dhe i ka uzurpuar disa nga përgjëjësit dhe ja ka marë... Janë shumë komplementare, do thua, uh, se sa uzurpantina. Nuk janë komplementare, ta se mëse i drejtoj si të dyja, por do si do për momentin është duke uzurpuar hapsirën që ka opozita në parlament për procesin e integrimit. Dhe unë të se rajtë parë druartja e ndërkomtarve që të mos të institucionet e drejtsis në panë shmërin dhe integritetin e tyre. Zonja, ta bako një pytje fundit për ju. Kemi këtë momentin politik ku uh, Shqipëria vepron me, me, me bashkimin Europian, por ndërkohë ka dhe këto marveshjet për katë se dy palë që si është ajo për emigrantët me, me Italinë. Lajmi i pas ditës ishte që Gjukata Romës ka vendosur uh, që emigrantët refugjatët që erdhën në gjadër të kthehen atje, sepse konsiderohen që në, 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 vinë nga vëndët të pasigurta dhe si të tila dhe duhe që vendi Gjitalia, si vendi bashkimit Europian, të ofroj vetë asilin. Si e konsideron në kështë moment? Um, në fakt, uh, pa dashu që të hy një debati që ka koqë zhvillohet dhe një debati që me thëndë drejton edhe nuk është i letë për të trajtuar, Italia është një nga partnerët më të rëndësishëm Shqipëris, edhe një nga vëndet që ka kam bështetë e proces në integrimit më shumë, pas një kusht, në gjdo rast që ka pasur, që ka pasur mundësi, jo vetëm po proces në integrimit, por Shqipëri në përgjësi, edhe për për lidhjet njërzore që ne kemi. Konkretisht e këj moment, unë mendoj që zgjidhja këti problemi nuk bëhet kësho, unë mendoj ashtu si shmendojnë d ku kryohet emigrimi. Nuk zgjidhet emigrimi dhe citoj Gjorgja Melonin, as në anje, as në qëndra Pritëse, as në vëndet të treta, emigrimi zgjidhet atje ku kryohet. Dhe unë mendoj që aty është formula për ta zgjidhur, Kur të në qeverisë, sigurisht që do kemi një formullë tjetër shumë herë më të mirë se kjo qeverisë, për shdoj që tjetër. Dhe kjo është edhe për ne që e konsiderohëm i vendi sigur të në fakt. E të edhe, si element i rinë në qeverisë, ti mund vazhdo është të ndikosh në përmjërstimin e situatës dhe në vendin tonë. Shumë falim që ishë sonde. Falenderit, zonja Tabaku. Falenderit ju për mundësin, me gjithse nuk kishim kohë që të diskutonim gjithë gjërat. Kam përshtipen që elementet kërësorë dolen. Do dhe, kemi rrasë të tjera. Rruga është e gjatë, kishim 10 vjetë nga statusi kandidatit dheri tani. Kemi 10 vjetë që flasim do, bashkë kur do vidita dhe më në funderdi. Shumë falenderit. Kur do vidita që do ullim së bashkë dhe do të festajnë. Shpresoj, shpresoj. Shpresoj, jo ashtu si 10 vjetët e shkuar.